Mirë, ne kemi edhe Vangjel Zguron nga ekipi Skënderbeut, nga kampi Korçar për të dhënë një mendim. Përshëndetje Vangjel, kënaqësi që flas. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Një rezultat 2-2 i ekipit të Skënderbeut në këtë ndeshje që konsideroje e vështirë, paktën duke i referuar edhe konferencës për shtyp që ka dhënë trajneri Memelli para kësaj ndeshje. Është shumë e vërtetë pasi Teuta është kampionja në fuqi e Superligës Shqiptare, edhe dje që ishte një ndeshje e vështirë, mirë po në qofë se do të kisha pak kohë doja të ndalesha në disa gjëra. Po urdhroni. Ekipin e Skënderbeut të bëtë disa javë rreshtje, arbitrat po e dënojnë dhe po e dënojnë me qëllim. Këtë gjë e them 100% i sigurt. Duke kapur që nga ndeshje parë me ekipin e Tiranës, duke vazhduar me Partizanin penalti, duke vajtur në kruj, thonë së punon vari, duke vazhduar me Laçin 0-0, japim penalti dhe nuk vete shikon pra në varë, thot prap së punon, duke vazhduar me Dinamo, në kap topin me dorë, pësojnë golin, nuk e shikon varë. Dakor, të kuptoj. Keni pretendime, Vangjel, keni pretendime për gjykimin, e kuptoj. Po mirë, atërët, bëj një pyetje. Duke vazhduar edhe sot që është penalti 100%, dhe arbitri se shkon fare në varë. Okej, në regullë, vetëm bëj një pyetje, sepse në futbol çështja e arbitrimit nuk mbaron. Jo, doja që ti thonja këto gjëra. Okej, shumë mirë bëtë që i thatë, vetëm është një hap pozitiv vendosja e varit në Shqipëri. Besoj që mbase mund të ndihmoj klubet e futbolit që të ecin para, sepse arbitrimi kur nuk do mbaroj, sepse mbase personalisht do pyes pse kjo tendencë t'jen kundra Skënderbeut. Shiko, Altin, duke ditur që edhe ti ke shumë vite në sport, por edhe unë kam pak vite në sport. Naturisht. Me jam bërë 10 vjetë në Superligë Shqiptare. Naturisht. Shumë që disa gjera i kuptojmë dhe le të lasim troqë. Absolutisht. Me gjatë dhe do thoja Vangjel... Fund fundit unë baroj kontratë në fund sezoni dali lirë, edhe po ashtu nuk më intereson Skënderbeu, por le të lasim drejtë, se nuk është këshu. Qartë. Lasim drejtë, gjerat që janë, unë po t'jap me fakë. Lusë sot është pra penalti, e kap topin me dorë, nuk e shikon fare vari. Nuk vete fare ta shikoja të rast, shikon rastin e dytë dhe e papsajt. Janë gjera me qëllim, se më ndodhi njërë, dyërë, trejërë, dhe shbërë në nëndeshe e gjashtërë. Me gjatë të plasim dhe pak për ekipin, për ekipin përsa i përket... Jo, dhe ashtronja si shqetsim pasi i falenderi që vladë mundësim. Personalisht shikoj një... Vangjeli, personalisht shikoj një lojtari cili funksionon mirë me personalitet në kraun e majti fort. Ju thatë që e mbaroni kontratën këtë vit. Keni një ekip më të mirë si vjet, apo vitin e kaluar? Me thënë të drejtën, këtë vit jemi ekip pak më i fortë se vitin e kaluar. Po? Pasi po bëjmë vitin e dytë së bashku. Mirë po, duke i parë të gjitha edhe arsyet që përmenda pak më lartë, sepse edhe i ekip shumë i fortë të jesh, kur mund t'i kesh gjitha këto kundra, moral, gjitha zbresin. Me gjitha të Skënderbeu sa po ka filluar, si që ta edhe zotria ty pak, pak më parë, në këto dy ndeshjet kemi luajtur shumë mirë, si me Kuksin dhe në ndeshjen e sotme, dhe besoj se kemi për të vazhduar këshu që sot e tutjes kemi për të ndalur në. Me gjatë në planin personal, a me ndonë që mund të lëvizesh në i klub më cilësorë, sepse unë e shikojnë, lojnë tuaj, keni shumë grindë, keni, këllë unë, keni ambicje, keni atë gjenë që doni të fitoni, dhe mua më pëlqenjë këta lojtarë me karakterë, personalisht do të thoje. Të falenderoj shumë për fjalët e mira, por edhe në fund sezonit, kur mbarova kontratën me Skënderbeun, kisha oferta, por dëshira ime ishte që të shkoja jashtë Shqipërisë, aty ku kam edhe familjen Amerikë, mirë po nuk është se më ndodhi diçka për të shkuar atje, dhe për në Shqipëri vendosa që të vazhdoja me Skënderbeun, dhe pse kisha oferta nga ekipet të tjera të Superligës Shqiptare. Do nga ikës në verë, do rikëthesh futbolin Amerikanë, se ati ke luajtur, ke bërë dhe golja, mbaj mënd nga kornja njërë, se që realizove një të bugur me të majtën. Në vërtet, shpresoj shumë që të më dali diçka atje, por në futbol duhet të lidhen të gjitha bashkë puna edhe fati. Posër lidhen këto dy gjera, nuk mund të eci njëra dhe njërë tjetra. Duhet të bëhen të dyja bashkë. Vangjel, cili është qëllimi për këtë vit, objektivi Skënderbeut? Qëllimi Skënderbeut është që të jetë në 5 vendet e para edhe fitimi Kupës së Shqipërisë. Edi, kene i pytje ti se ti e me skemat... Ja, unë e parë Skënderbeut... Këmë t'japi Zguro më shumë? Zguro është lojtarë që ka potencë përsa i përket anës fizike, lojtarë që ka
temperament në pjesën e lojës, është lojtar trajneri, mund ta quajmë ne. Kështu që mendoj që do të jetë lojtar trajneri që los gjithandaj, domethënë jep maksimumin. Domethënë do trajneri ta fushë fushën e lojës. Patjetër, patjetër. Këtë lloj lojtar i fut gjithmonë. Patjetër. Nuk diskutohen. Patjetër, jep lojtar që i merr maksimumin. Mund lyn është polivalent disa pozicione. Po, edhe e dyta pasaj ajo që është më kryesore, ai foli me drejtë sa un kam kisha një objektiv për të shkuar atje ku ka familjen. Mendoj që mentaliteti i këtij djali domethënë është përshtatur me skuadrën e Skënderbeut dhe është përshtat mirë dhe e ka gjetë vendin aty sepse nga që ndihet mirë, jep maksimumin ke kjo skuadër, mendon që edhe rritet nga anët cilësore. Duke u rrit nga anët cilësore, nesër mund dalin oferta të ndryshme dhe ai mund të ecë akoma më përpara. Kështu që ka bërë zgjidhjen e durë mendoj nga ana logjike. Në pozicionin je dakord ku lum fush për këtë do të pyesje. Jo, jam dakord me pozicionin, nuk është se ka ndryshim. Po, Kodra. Nëse kemi zgurën akoma në linjë direkte. Kemi. Jo, kam një pyetje tek pjesa që kam dëgjuar konferencën për shtyp të Memellit para ndeshjes me Teutën, ndaj thonte që do shkojmë të marrim 3 pikët, por ishte shumë, do ishte deklarate guximshme, natyrisht vinte pas suksesit vështirë në Kupë, por edhe pas suksesit të merituar me Kuksin. Tani Skënderbeu gjendet aty ku gjendet në renditje. Sa i vështirë do të jetë ky sezon? Zgura tha 5 vendet e para, por duke patur parasysh që po kemi një kampionat ku askush nuk po lëshon askënd të ikë, domethënë të shkëputet. Sa e vështirë do të jetë mbijetesa për Skënderbeun dhe a i ka gjasë Skënderbeu të shkojë prapë në Kupë aq larg sa shkoi dhe vjet? Shiko, për të siguruar dhe ata që ja duan të keqen Skënderbeut, dhe këto nuk janë thjesht fjalë, por këto janë fakte, kur nuk ra Skënderbeu vjet që ishte 18 pikë mbrapa, nuk ka shanse të bjerë këtë vit. Shansi më të vogël. Sado të na duan të keqen, dhe këto nuk janë thjesht fjalë. Këto do i tregoj fusha me kalimin e fund sezonit këtë. Po, këto do i tregoj fusha me kalimin e ndeshjeve dhe të kohës, se nuk janë vetëm me fjalë. Këto do ndodhin me vepra. Dorisa, kene i pyti për Vangjeri Zgurën? Jo, vetëm i uroj shumë suksese, Vangjeri. Okej, mirë Zgurën, kene i si që ishe me ne, dhe jemi sërish, mas edhe në studio. Ju falenderoj edhe unë. Edhe të urojmë suksese në karierë dhe në jetë. Faleminderit Altin, suksese dhe ju. Okej.